Policia ka arrestuar autorin e dyshuar të vrasjes së dy vëllezërve Driton dhe Naim Morina. Krimi ndodhur një ditë më parë në fshatin Gollobuz të Malishevës. Sipas policisë, mësohet se autori i kësaj ngjarje Astrit Isufi u vendos në pranga në orët e para të mëngjesit. Ajo gjeti plagosur dhe u dërgua në trajtim në QKUK. Sot rreth orës 6:30 është arrestuar i dyshuari. Ai ka qenë i plagosur pas ndihmës së parë që i është dhënë, është dërguar për trajtim. Tha drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Gjakovës, Lumni Graishta. Bën me dije se ai është gjetur i plagosur dhe pas ndihmës së parë që i është dhënë, është dërguar për trajtim. Autori pasi vrau dy vëllezërit në derë të shtëpisë së tyre, u largua nga vendngjarja ndërsa është e paqartë se si është plagosur. Prokuroria themelore në Gjakov njofton në opinionin publik se lidhur me rastin e vrasjes së dy fëmijësh të ndodhur në fshatin Gollobuz, komuna e Malishevës, është arrestuar personi i cili më parë kishte qenë në Arati. Lidhur me rastin, Policia e Kosovës në koordinim të plotë me Prokurorinë e Shtetit është duke ndërmarrë gjitha veprimtaritë e nevojshme, informoi prokuroria. Krimi dy fëmijë të ndodhi një ditë më parë kur shtitasi Driton dhe Naim Morina u qelluan për vdekje para derës së shtëpisë së tyre nga Astrit Isufi, bashkëshorti i motrës së vimave, në momentin kur familja ishte ende në zi për vdekjen e babait, i cili ishte varrosur para pak ditësh.